ishte përbindësh toksik e arrestuar për skandalin e Qatargate, eurodeputetja greke sulmon bashkëshortin e saj. Eva Kaili duket se ndjehet e tradhtuar nga partneri saj pas zbulime për skandalin e korupcionit, ajo ndjehet e tradhtuar nga buri që i besonte, nga buri me cilin ata kishin një fëmijë së bashku partneri saj. Si e lejoi ai këtë përbindës toksik të ishte në shtëpinë e tyre dhe të mos e informoi atë, ka thënë avokati Eva Kaili. Të njëjtën partneri Eva Kailit, Francesco Giorgi, do të paraqitet para autoriteteve belge, i cili pritet të insistoj në deklaratën e ti se ish nën kryetarja Parlamentit Europian nuk ishte përfshirjen më të vogël në këtë rast. Ndërko, Spiegel Magazine, i quan zbulimet e Qatargate, majën e icebergut dhe pasi studiuan 1300 dokumenta të brendshme thekson se organizata e Panceri arriti të operoj duke marë ryshfet nga Katari, Maroku, Mauritania dhe ndoshtë Arabia Saudite. Në të njëjtën kohë mësohet se edhe motra Eva Kail, Madalena, po përpiqet të fshijë organizatën e saj jo qeveritare nga regjistri i transparencës në Bashkimin Evropian.